Në mesin e 18 futbolistëve që u paraqitën në stërvitin e parë të Kosovës për ndeshjen me Letoninë ishin Arment Thaçi, Suad Sahiti dhe portieri Fatun Maloku, për të cilët ishte hera e parë që u grumbulluan me ekipin përfaqësues. Trajneri Muharrem Sahiti pas stërvitjes u shpreh kënaqur me përkushtimin e tyre. Definitivisht jam shumë i kënaqur me seancën e parë stërvitore. Shifet një energji tek futbollistët, një elan, nga se është për shumicën e tyre është hera e parë që do të luajnë në Kosovë. Gjendja e tyre është e mirë, do të thotë në bashkëpunim me stafin mjekësor, shqipet se nuk kemi probleme. Pas ata që na mungojnë, këta aktual nuk ka asnjëri probleme, kështu që presë që të hanën të japin maksimumin. Mbrojtësi Bajram Jashanica, edhe pse është ftuar, nuk do të jetë gati për ndeshjen me Letoninë. Pavarësisht që lejohet të ftohen ende futbollistë tjerë, Sahiti mendon që nuk do të ketë ardhje të reja. Nuk presë që do të ketë ndonjë ndryshim. Uroj që këto stërvitje që i kemi të shkojnë mirë dhe të mos kemi nevojë për ftesa tjera. Prandaj nuk u besoj se kemi nevojë, nga se kemi 20 futbollistë. Portieri Fatun Maloku ka punuar shumë që të vi deri këtu. Ai thotë që ky është vetëm fillimi. Kem punuar shumë, edhe është kënaqësi me të vërtetë me qenë pjesë e përfaqësuesës në mesën e këtyre lojtarëve më të mirë, mesën e një stafi shumë të mirë. Dhe besoj që nuk do të ndalemi më shumë. Mbrojtësi i Gjilanit Arment Thaçi është falëndërues që është dhënë mundësia të përfaqësojë vendin e tij. Vërtet është ndjen shumë e veçantë, papërshtueshme me përfaqësu vendin tonë. Edhe sidomos kur vi pjesë Superligës të futbollit të Kosovës. Presim një ndeshje shumë e vështirë është kundër Letonisë, ndërsa sa i përket do të më kadroj trajneri vendos për atë punë. Nuk ka ftuar grumbullim tash kim të ditë deri në fund këtu vendos. Befasia e këtij grumbullimi padyshim ishte mes fushorit Skënderbeut Suad Sahiti, që vjen për rreth të parë të përfaqësuesja e Kosovës. Po normal ndjehemi lumtur që ta përfaqësoj, domethënë shtetin tim Kosovën. Është një ndjenjë e veçantë. Jam i pritur shumë nga stafi, nga lojtarët dhe ndjehem shumë i lumtur që e përfaqësoj shtetin tim Kosovën.